lidhje me kolegun Arsen Rusa për të marrë informacione të detajuara për ngjarje të rëndësishme, jo vetëm për 11 urdhër arrestet, por edhe për ngjarje dhe proceset e tjera. Arsen, jemi sërish së bashku. Vetëm pak qasë më parë, apeli gjykatës posaçme ka vendosur të shpallë vendimet pas një seance maraton prej 24 orësh tashmë jam marrë për Maltezi. Dhëndrish, kryeministri Berisha, i cili prej më shumë se sa 2 javë qëndron në qeli për aferën e klubit Partizanit, do të kthehet në shtëpi. Nëse s'ka një mas tjetër ndaj tij, ka vendosur gjykata apelit, duhet të lirohet me një herë dhe të kthehet në banesë dhe të respektoj vendime gjykatës për mos lëvizur e mos u larguar nga kjo adres pa njoftuar oficerët e biros kombëtare të hetimit. Prej ndoshta pun minutash ose maksimumi në mesditë jam marrë për Maltezi, do të lërë që lite para burgimit 313 për të tu kthyer në banesë pranë bashortes dhe familjes. Ndërsa nga ana tjetër për ish kryeministin Berisha, masa e sigurisë detyrim paraqitje vendosur më herët nga gjykata e posaçme ka mbetur fuqi edhe nga apeli i gjykatës krimeve kundër krimit e korrupsionit. Pas këtij vendimi ka reaguar avokati Genci Gjekuta, i cili është prehur se gjykata kishte durimin të dëgjonte palëm në mbrojtëse, pra të dyshuarit, por nuk kishte guximin të jepte drejtësi pasi vendimi për të marrë në hetim me masën e detyrim paraqitje ish kryeministrin është antikushtetues sipas tij dhe pikërisht ky procedim i nisur në këtë formë bën gjithë procesin të paligjshëm. Për herë të pestë zoti Berisha nuk ka qenë i pranishëm në seancë gjyqësore, ka refuzuar po ashtu të respektojë vendimin e gjykatës, i cili çdo të thonë ora 9:30 e detyron të vi pranë oficerëve të BKH-s një herë në 2 javë, në fakt pra 2 herë brenda muajit, por nga ana tjetër ditën e premte pritet të jetë një tjetër seancë në orën 9:30 do të ketë një kërkesë për evokim mase nga ish-kryeministri Berisha, e cila do të shqyrtohet nga gjykata e posaçme. Në rast se ajo do të pranohet, atëherë shuhet masa ndaj zotit Berisha. Në rast se ajo nuk do të pranohet, do të mbetet në fuqi dhe do duhet më pas pak të ribëj një tjetër kërkesë se si do të veproj me personin që ka në hetim dhe refuzon ai të paraqitet pranë BKH-s, të paraqitet pranë gjykatës, qoftë për të marrë në pyetje, qoftë për të dhënë deklarime, siç ka ndodhur tashmë prej më shumë se sa 2 javë nga momenti i shpalljes së këtij vendimi. Ka qenë një seancë maraton për shkak se mbrojtja kishte paraqitur një sër fashikuish me voluminoze duke i kërkuar gjykatës që ta dëgjonte në çdo faqe që është lexuar dhe pas dëgjimit dhe leximit të këtyre faqeve gjyqtari Liran Oldashi tashmë e ka ndryshuar vendimin nga arrest në burg për jam arbë Maltezin, biznesmenin dhe dhëndrin e ish-kryeministrit në masën e arrestit në shtëpi. Po, Ida. Po, me çfarë arsye time? Se ky që një proces, le të themi, i jashtëzakonshëm, argumenta të cilat janë komentuar, kanë përfshirë edhe politikën, po ashtu nga ana tjetër është edhe Berisha i përfshirë, po që ka zgjedhur, sikur se e tham dhe një ditë më parë, të japra të drejtën avokatëve që ta përfaqësojnë. Tani domosdoshmërisht kjo çështje po shkon drejt shuarjes dhe me lehtësira edhe për Sali Berishën. Ta lexojmë kështu? Nuk mund ta themi këtë, pasi gjykata nuk ka ndryshuar qëndrim për ish-kryeministin Berisha, për te moshës e veprës penale dhe procedimit me detyrim paraqitje, pasi kjo ishte kërkesa e SPAK, gjykata s'ka bërë asnjë ndryshim. Nga ana tjetër, për jam marrë për Maltezin, ndryshimi është bërë me argumentat e mbrojtjes se nuk paraqet rrezikshmëri, nuk mund manipuloj provat dhe nuk ka ndërmend të shmanget drejtësisë, por do të paraqitet sa herë që të kërkohet. Është pranuar kërkesa për ta përcjellë në apartament ose në banesë pranë familjes. Kjo referuar edhe statusit të tij si një person jo i rrezikshëm dhe jo shkeles i ligjit. Këto janë argumentat që ka përdorur mbrojtja dhe që kanë mundur të bindin gjykatën në këtë fazë që janë hetime, ndërsa SPAK është prehur se nuk duhet ndryshohet kjo masë sigurie, por gjithsesi është pranuar kërkesa e palës mbrojtëse, avokatëve Antoneta Sevdari, Genc Gjekuta dhe Sokol Mëngjezi. Ndërkohë, ka informacione, pra dalim pak tek ajo çështja tjetër e 11 urdhrave të arresteve, ka informacione të tjera, detaje, meqense kemi trajtuar gjatë ditës së sot me Arsen dhe pristim që në orën 11 të kishim një njoftim i cili do të ishte në rrugë zyrtare rreth përfshirjes së eksponentëve emrave që u referuam edhe më herët. Në fakt pritet një komunikim në faqen publike të prokurisë posaçme rreth orës 11, momentalisht sepse kanë kaluar 30 minuta, nuk është bërë ja 11 urdhër arreste, 6 prej cilat ekzekutuar, 5 të tjera ende jo, për shkak se personat e për cilët gjyqtarja Elsa Ulliri ka vendosur masën e arrestit në burg dhe ndalimit të tyre ndodhen jashtë territorit të Shqipërisë, mes tyre edhe Ervin Mata dhe djali
ishtë në ndritori dhe policisë Eral Breçanit dhe Alierzem Breçanit. Po, edhe Bajram Verbova, Albert Prenga, Artan Sulejmani, Besmir Mustafi, ndërsa kë kemi tani në prangat e policisë Dedan Gjonin, Erzen Breçanin, Jonidën, Jonida Abamemeto, që ishte oficer drejtorisë së kufirit emigracionit. Ida është në masën e arrestit në shtëpi. Po, detyrim paraqitje. Kështu Erzen, nuk po gaboj? Po, Jonida Abamemeto, po edhe pse është ekzekutuar, nuk është se ndodhet në qeli, pasi nuk ka masën e arrestit në burg, po ashtu ishte numri 2 policisë Tiranës, sot efektiv policie në lirim, por edhe biznesmen, zoti Erzen Breçani dhe nga ana tjetër edhe Ded Gjoni, i cili së bashku me një prej kolegëve efektiv në policinë e shtetit, si pas pak kishin përfshirë për të kryer një atentat të jashtë kufive të Shqipërisë, por fatmirësisht i parandaluar. Po, ndërkohë, mund të zgjerohet lista e personave, çfarë dinë deri tani? Të përfshirë në këtë ngjarje? Përsa i përket këti procedimi, jo, për shkak se spak shprehet se gjithçka kam bledhur, kam mundur t'i provoj edhe para gjykatës dhe konsiderohet i mbyllur hetimi për emrat dhe personazhet në kuadër të këti grupi struktura kriminal deri në këtë fazë, ndërsa përsa i përket të tjera procedimeve dhe hetimeve të hapura për Sky Encro ose Sky ECC, si që njëhet ndryshe, vazhdon të ketë spak dhe prokuroria posaçme për prokurorët të kenë edhe katër të procedimet të tjera të cilat janë në fazat finale dhe do të ketë më pas edhe vendimarrje si që ndodhi edhe në këtë rast ku dy ditë më parë gjykata e ka pranuar kërkesën e spak për 11 urdhër arreste ose 11 masa sigurie pasi me shtyrë siç është rasti i efektive së policisë kufirit Babameto nuk është se ka një arrest. Arsen, unë po të falenderoj në këtë komunikim të radhës, sigurisht ne mund jemi sërish së bashku gjatë ditës sot, me varësi edhe zhvillimeve që do të ndodhin në spak dhe shpjegimit të kësaj ngjarje, po edhe ngjarje të tjera të cilat janë të mundshme dhe të pritshme. Faleminderit edhe një herë për sa ka raportuar deri tani.